Irakët kanë përfshirë një natë më parë katin e 10 të një palati në lagjën numër 4 të Durrësit, një situatë alarmante për banoret, e cila në fakt vjen vetëm pak ditë pas atij zjarrit të rënë në një palat banimi në Tiranë, por për më shumë detaje do të lidhem tani me gazetaren ton Kloida Gjuzi. Kloida, përshëndetje. Dhe çfarë ka ndodhur, ka të lënduar, cilat janë informacionet? Kanë qenë orë kritike ato të mbrëmjes së djeshme për banorët që e pallatit një pallati në lagje numër 4 të qytetit të Durrësit, një pallat 10 katësh, një apartament në këtë pallat, në këtë godim banimi, është përfshirë nga flakët, bëhet fjalë për një apartament në të cilin banonin dy të moshuar, sipas informacioneve paraprake, shkak ka qenë një shkëndijë elektrike, ajo që ka shkaktuar më pas aktivizimin e vatrës së zjarrit dhe vështirësinë për tunet në neutralizuar flakët nga ana e shërbimeve zjarfikse. Megjithatë, menjëherë sapo janë informuar për aktivizimin e vatrës të zjarrit, forca zjarfikse kanë bërritur në vendin e ngjarjes dhe kanë bërë të mundur evakuimin e banorëve, prandaj rrjedhimisht nuk kemi asnjë person të lënduar, të paktën nga ajo që policia e Durrësit ka bërë të ditur në një njoftim zyrtar lëshuar për mediat. Megjithatë, kanë qenë thash orë kritike sepse flakët të favorizuara nga era gjatë mbrëmjes kanë përfshirë të gjithë apartamentin duke shkrumbuar plotësisht, siç mund ta shihni edhe në pamjet që Euronews Albania ka siguruar, ka shkrumbuar plotësisht të gjithë apartamentin. Megjithatë, fatmirësisht nuk raportohen për dëme në njerëz, ndërsa grupi hetimor, pavarësisht se para praktikisht është bërë ditur që shka ka qenë një shkëndijë elektrike, pion punën për zbardhjen e të gjithë rrethanave të ngjarjes, që fatmirësisht nuk pati asnjë person të ndruar. Ka dëmtime të tjera në pallat përveç apartamentit ku ka rënë zjarri? Jo, për fatë mirë, ka qenë në fakt neutralizimi flakëve në kohë nga ana e forcave zjarfikse, ajo që ka bërë të mundur edhe neutralizimin e përhapjes së vatrës së zjarrit. Përveç apartamentit në pronësi të çiftit moshuar, nuk ka pasur asnjë dëm tjetër të shkaktuar në apartamentet përreth, por dëmet në banesën e çiftit moshuar kanë qenë të konsiderueshme, pasi siç mund ta shihni edhe nga pamjet, është shkrumbuar totalisht gjithçka. Megjithatë, në të tilla raste për fat të mirë nuk ka pasur persona të lënduar, edhe zjarri ka mundur të neutralizohet në kohë, duke bërë të mundur shmangjen në një tragjedi apo edhe një dëme të tjera në apartamentet përreth, sepse bëhet fjalë për një pallat 10 katësh, kështu që kanë qenë orë shqetësuese ato të mbrëmjes së djeshme, megjithatë për fat të mirë janë neutralizuar në kohë. Mirë, Kloida, faleminderit.